Να ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ti të gjëra që nënat e mençura u mësojnë vajzave të tyre. Marrëdhëniet midis nënës dhe vajzave shpesh kalojnë lart e poshtë, por dashuria që një nën ka për vajzën e saj është pa kushte. Duke vendosur një shembull të mirë, një nën mund t'i mësoj vajzës së saj mësime të vlefshme për ta ndihmuar atë në jetën e saj në përgjithësi. Lidhja midis një nënë dhe një vajzë është ndryshe nga çdo tjetër. Këtu janë 8 gjëra që nënat e fuqishme u mësojnë vajzave të tyre. 1. Është normale të kërkoni ndihmë. Një nën e fortë kurrë nuk do ta bëj vajzën e saj të ndihet keq. Ajo i inkurajon pavarësinë, por ajo gjithmonë do të jetë atje për vajzën e saj që të mbështetet. Ajo mëson vajzën e saj që të gjithë ne kemi nevojë për dikë për të mësuar çdo herë në çdo kohë, dhe kjo është krejtësisht normale. 2. Mbani syrin drejt së ardhmes. Kur ndodh diçka e keqe, një nën e fortë tregon vajzës së saj për të mësuar nga gabimet dhe për të shkuar përpara. Ajo shpjegon se të jetosh me të kaluarën do të sjellë shqetësime të tjera, pavarësisht nga gabimet e kaluara, e ardhmja e saj është e shëndritshme dhe ajo do të kapërcejë çdo gjë. 3. Krijoni lumturinë tuaj. Një nën e fortë mëson vajzën e saj se i vetmi person që vërtet është përgjegjës për lumturinë e saj është vetë ajo, pavarësisht nga njerëzit negativ që mund të vinë dhe të dalin nga jeta e saj. Ajo është përgjegjëse për të gjetur atë që e bën të lumtur dhe për të krijuar një jetë përmbushëse. 4. Forca dhe dëmshuria mund të bashkëtojnë. Të jesh i mëshirshëm nuk do të thotë që një grua nuk është e fortë. Një nën e fortë mëson vajzën e saj se dashamirësia, dëmshuria dhe forca mund të bashkëtojnë dhe ato janë të gjitha cilësitë mrekullueshme që duhet të kenë. 5. Ju jeni më shumë se sa duhet. Një nën e fortë mëson vajzën e saj se ajo është më shumë se e mjaftueshme vetëm në mënyrën se si ajo është vërtet. Ajo është mjaft e bukur, mjaft e zgjuar dhe mjaft e fortë e butë për të pushtuar çdo gjë që ajo she. 6. Dashuria e pakushtëzuar është e vërtet. Dashuria e pakushtëzuar është një mësim që mund të mësohet më mirë me shembuj. Ku një nën e fortë do vajzën e saj pa kushte, ajo i jep asaj dhuratën më të mirë dhe më të çmuar në botë. Ajo po i mëson asaj se dashuria e pakushtëzuar është e vërtetë dhe është një gjë e fuqishme. 7. Të jesh një grua mund të jetë e vështirë. Një nën e fortë i shpjegon vajzës së saj se nuk është gjithnjë e lehtë të jesh grua. Bota mund të duket e padrejtë në kohë, vetëm për shkak të gjinisë së saj. Pavarësisht, një nën e fortë mëson vajzën e saj për të lundruar me gruar me dinjitet, integritet, gjithnjë. 8. Duaje veten në radh të parë. Të mësosh të duash veten mund të jetë punë e vështirë, por është hapi i mirë në udhëheqjen e një jete të lumtur dhe të përmbushur. Një nën i tregon së bijës që mund të pranoj dhe mund ta doj veten për të gjitha problemet e saj dhe të metat. Dhe kjo do ta lejojë atë të hap dhe të tregoj dashuri e mirësi ndaj të tjerëve. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.